Në të gjithë botën, sot përkujtohet dita e gruas, krahas dashurisë që asaj falet çdo ditë. Sot gruaja vendoset në qendër të vëmendjes për gjithë këndë. Shumë nëna, gra, motra në shenjë mirënjohje marrin dhuratën nga të dashurit e tyre. Sot gratë në xhirën e tyre dukeshin me të buzëqeshura dhe të emocionuara. Vlerësimin, respektin dhe përkushtimin në një punë të palodhur që bëjnë çdo ditë, ato e marrin sot nga çdo njeri i dashur. Një grua është një heroinë, e cila gjithë jetën mban mbi supe për kushtimin që kërkon një familje shëndetshme. Shpesh sakrifikon veten në të mirë të familjes, dhe shpesh ajo që në fund vlerësohet më pak. Në të gjithë botën historia ka treguar forcën e femrës, dhe për to janë shkruar kryevepra. Për të gjitha gratë sot kjo festë tregon mirënjohje dhe respekt që të dashurit e tyre mbase harrojnë t'ia shprehin çdo ditë. Dhe sipas tyre kurrësi nuk duhet të jetë vetëm kjo ditë në kalendar për të vënë në fokus figura e femrës. Për ne simbolizon festën e nënave, gëzuar për gjithë nënat, kudo që janë. Edhe gruaja është shumë e fortë, si nënat shqiptare që japin edhe jetën për fëmin. Për mua është një fest që duhet vlerësuar. Respekti për femrën duhet të jetë çdo ditë. Besoj që femra ka nevojë për më shumë përkrahje, për më shumë suport, si nga burrat, si nga fëmijët. Gjithë pasurinë e botës, gjithë mirësinë e jetës tonë. Festa e gruas është, po pa të grua nuk ka jetë. Femra, këtu të një nuk një feta që, por në gjithë botën, i mahat në plëmdorës, kurse ne shqiptarët nuk e kemi aqë. Gruja duhet majtër, duhet majtër. Se ardhmja është gruja për në gjithë botën. Keni ndë një mesarë sot për qita të femra që festojë? Gëzuar për shumë vjetë dhe t'jen të lumtra. Ti majnë burrat në plëmdorës, se burrat janë shumë të këshim. Është një ditë më e veçantë nga gjithë jeta, se është shumë e lodhur nga jeta, kështu që këtë ditë presim ne. Mendoni se duhet jetë vetëm kjo datë për të shprehur? Jo, nuk mund të jetë kjo. Duhet jetë shumë data të tjera. Jo, vetëm kjo ditë. Edhe ditë të tjera. Për fermat duhet të jetë edhe ditë të tjera gjithmonë. Dashuri, çfarë të duhet jetë vetëm kjo ditë për të treguar? Jo, gjithë ditët e tjera. Jo, vetëm sot. Ne vësimi, asimi të lungë, të përbëjmë së kur majmë vetëm e të mirë, dalim. Mendoni se duhet jetë vetëm kjo ditë në kalendar për të reguar respektin ndaj femrës? Ja, duhet jetë ditët të gjithë atë vitit. Është një perle vërtet. Është gjithë shka mbi femrën. Mendoni se duhet jetë vetëm kjo ditë në kalendar për të shprehur respektin? Shpresoj që po. Edhe diamanti është shumë i vogël, por ka vlerë shumë. Por ajo që bie në sy ditën e sotme, është që shumë gra heroina, të përkushtuara ndaj punës dhe profesionit e kanë të pamundur që edhe sot të pushojnë. Ambientalistët që kujdesen për gjelbërimin edhe sot janë në terren, më të përkushtuara ndaj punës dhe synimit të tyre. Sot ka nevojë më shumë për neve se për banorët që dalin në lëvizje. Pse? Pastërti e qytetit, kënaqësia njerëzore e para punës. Ku më një ambient shumë të pastër kanë kënaqësi edhe qytetarët, edhe ne kemi kënaqësinë tonë se rrim në vendin e punës. Do festoni sot? Sot do e festojmë. Mas orarit punës ne do ikim. Kena premtu ca gjora me familjen. Ideja për ditën ndërkombëtare të gruas u hodh fillimisht në fillim të shekullit 19, e cila ishte një periudhë tronditur nga trazira dhe shtimi i popullsisë për botën e industrializuar.